Në komunën e Ferizajt po vazhdon me sukses aksioni ta pastrojmë Kosovën. Me sot se gjatë këtyre ditëve fokusi kryesor është orientuar në eliminimin e deponive ilegale të mbeturinave. Drejtuesi i drejtorisë për shërbime publike dhe ata të ndërmarrjes pastërtia kanë thënë sot se pas përfundimit të këtij aksioni situata do të jetë më e mirë sa i përket mjedisit. Ky aksion po vazhdon edhe sot, edhe ko përsënim kryesisht eliminimin e deponive ilegale, eliminimin e deponive të ngorta që është duke vazhduar vazhdimsi. Mund të përmenem disa prej rasteve në fshatin Mohavc, pas e në Dardani, në Bibaj, do mund prafërsesht dhjetë se cilat fshat në janë, kemi raporte për se cilën prej tëre. Po për kundër faktit që kompania bën çdo ditë punën e vetë, ne normalisht që ju kemi bashkangjit aksionit, duke pas parasysh do mund kërkesën e qeverisë dhe të komunës, dhe vetë që ditën e fillimit, domethënë në 15 shtator, kompania ka grumbullu dikun rrëth 7.000 qese plastike me një sasi rrëth 60 ton të mbeturinave. Përveç kësaj, domethënë kompania ka angazhu edhe pjesën teknike të makineris për heqin e mbeturinave të ngorta, të forta, dhe do të jemi domethënë vazhdimisht në shërbim të komunës dhe deri sa aksionet vazhdan, domethënë deri në përfundim të aksionet. Angazhimi kryesor këtyre ditëve pritet të vazhdojë në deponinë më të madhe ilegale që ndodhet në fshatin Dremjak. Zyrtarët thonë se pas eliminimit të mbeturinave, ajo zonë do të kthehet në një zonë atraktive. Siç e dini, pikërisht në atë deponi kemi filluar aksionin atë ditë. Arsyeja ka qenë sepse është një prej pikave më të zeza të komunës sonë. Jemi të punuar këtë drejtim, po mundohemi në vazhdimsi. Kemi filluar edhe rrethimin e zonës, e keni pa edhe atë ditë kur ishim në aksion. Ana e kundërt me zonë është rrethu, ndërsa tash po presim anën tjetër ku është mbeturinat. Kryesisht aty janë mbeturina inerte, të ndërtimit nga industria dhe po planifikojmë shumë shpejt që me mbyllë edhe atë, sepse kemi edhe obligim ligjor. Pronori që e menaxhon për momentin është privat, a e ka detyrim ligjor me mbyll, mirë po kapacitetet e ti për momentin nuk ja mundësojnë që e me mbyll vetë. Andaj ne si komunë jemi shumë të interesojnë që të ndimojmë këtë drejtim edhe të eliminojmë atë pikë zezë që e ka komunë e Ferizaj. Ndryshe vetëm gjatë ditëve të para të aksionit është arritur të eliminohet një sasi e konsiderueshme e mbeturinave. Kjo fal angazhimit të gjithë akterve, bëhet e ditur se në komunën e Ferizajt kanë qenë hiqë pak se 100 deponi ilegale të mbeturinave. Drejtori Halili ka thënë se është i kënaqur edhe me angazhimin e kompanive publike. Sinqeresht, unë jam shumë falendërues për punën që janë të bënë ndërmarrjet publike, edhe pastërtia dhe ambienti. Kryesisht të dy kompani janë me mirëmbajtje të qytetit edhe të fshatra nga mbeturinat, janë të angazhuar me gjitha kapacitetet e tyre. Në këtë rast, kompania rajonale mbeturinave pastërtia është edhe me kapacitet tjera teknike, po dhe me punëtor, jemi duke funksionuar jashtëzakonisht mirë. Njëjtën kohë na kanë ndihmuar një marrëveshje që kemi bërë me pastërtinë, duke i eliminuar deponit ilegale, e që totali tyre parafërsisht arrin dikun mbi 100 deponi ilegale, duke përfshirë 20 prej tyre të ngorta, në bashkëpunim me ndërmarrjen publike komunale që është ambienti. Këti aksioni ka paraprinë edhe aksioni më hershëm me vendim kryetorit të komunës, për eliminimin e gjitha mbeturinave ilegale. Andaj me plotë drejtë themi që dikon mbi 100 deponi tani janë larguar, i kemi shifrat me rrugë, me vend banime, me krejtë se ku janë të larguar. Për me tepër bëhet e ditur se angazhimi i kompanisë pastërtia në këtë aksion nuk po përbollet me të lashe në aktivitetin e përditshëm të kësaj kompanie. Drejtori i kompanisë Dukagjin Hetemi thotë se në këtë aksion ka angazhuar punëtor shtesë. Përveç angazhimit të përditshëm të kompanisë, domthonë në kryerjen e punëve të përditshme, kemi një plan të veprimit për punën rrëth aksionit dhe kemi dëmëdhonë punëtor shtesë për angazhimin në aksion, sepse normalisht dëmëdhonë që është një angazhim shtesë përveç punëve të përditshme, kështu që do të jemi në dispozicion të kryerës së gjitha aktivitetet saj përket aksionit. Aksioni nisur do të vazhdojë deri në muajin dhjetor. Task Force-a formuar me këtë rast po i bashkëndron aktivitetet, po mendohet se përfundimi i aksionit do të rezultojë me sukses, e ndoshta komuna e Ferizajt do të jetë edhe përfituese e grandit shpërblyes.